Dhe për të marrë këtë vendim, për të arritur në këtë konkluzion, duhet të konkurrojmë 5 kushte. Cilat janë kushtet me cilat u lirua? Kushtet sipas kodit penal janë vepra për cilën është dënuar kërkusi, duhet jetë rrezikshmëritë të ulës shoqërore, kuptohet që është dënuar për përdorim detyre, që gjasat janë me ndryshimet e reja që mund t'i bëjnë kodit penal të hiqet fare si vepër penale. E dyta, vetë personit paraqes rrezikshmëri shoqërore të ulët, kuptohet që ministri bëshëm në këtë rast s'mund të pretendohet që ka rrezikshmëri të theksuar shoqërore për këtë vepër. E treta është t'i ketë ngelur më pak se 2 vjet. E katërta të ketë fëmijë të mitur në ngarkim, që i ka 2 fëmijë, dhe e pesta është një bashorti që është në kushtet e që s'është domethënë që nuk është i bëj dënuar, duhet që të ketë ose të jetë në pamundësi shëndetësore, dhe në këtë rast bashortja e Samir Tahirit luan nga një sëmundje që kur i kapin krizat, sëmundje cila është dhe konkluzion është arritur me aktin e ekspertimit mjeko-ligjor, të jetë në pamundësi për të shërbyer fëmijëve. Të erdhën tre grupe ekspertës që paraqitën gjendjen shëndetësore të bashortit. Jo, kushtet janë përcaktuar që do mbaj lidhje me shërbimin e provës. Kushtet janë këto që për plotësimin e nevojave familjare, për arsimimin, për kujdesin për fëmijët, për shkollimin e tyre, për kujdesin shëndetësor ndaj bashortës. Gjitha këto janë kushte që vetë gjykata në vendimin e saj i ka cituar. Para ca kohë u lirua një nga i burg ku ishte zoti Tahir, u lirua një person me precedent të theksuar. Dhe duke dali tha zoti Tahir, më vjen shumë keq, tha, dhe shumë turp që dalun edhe rritin burg.